Policia Izraelite kujdeset për mbarvajtje në një protestë në Lod. Në këtë qytet jeton një popullsi e përzier ku arabët dhe hebrejt bashketojnë. Por së fundmi fqinjet janë kthyer kundër njëri tjetrit. I live here 12 years already. Jetoj këtu prej 12 vitesh. Zakonisht kemi fëmijësi të mirë, por gjatë ditëve të fundit ata u përpoqën të na vrisnin. Tha Joel Frankenburg, banor hebre. Një natë më parë ata na dogjën shtëpit, bizneset dhe makinat. U afrohen fëmijëve tan me armë. Duhet të dëbohen nga këtu. Nëse jo në Lod do të ketë luftë të madhe, tha Wahel, banor arab. Brenda dy ditësh u dogjën 5 sinagoga, duke bërë që presidenti i Izraelit të dënoj këto sulme duke i cilësuar masakra, termi përdorur për sulmet e shekullit 19 kundër hebrejve në Evropë. Një hebrej po ngiste makinën rrugëve të Lodit kur një turm sulmoi automjetin e tij me gur. Isha me fat që nuk kisha ndonjë vetur pas, u ktheva me shpejtësi, gati sa nuk godita disa njerëz e makina të tjera. Nuk shija asgjë, pash vdekjen me sy. Pa Eden Malcur, banor hebre. Pranë qytetit Bat Yam, një grup hebrejsh rrethuan një burr arab dhe rrahën ashrën sa u shtrua në spital. Një hebre që u sulmua në Lod, vdish nga plagët e marra. Trazirat janë përhapur edhe në qytete tjera, në të cilat arabët që përbëjnë rreth 20% të popullsisë së Izraelit bashketojnë me hebrejt. Pas tre net përplasjesh, kryeministri izraelit reagoi. Asgjë nuk justifikon linçimin e hebrejve nga arabët dhe asgjë nuk justifikon linçimin e arabëve nga hebrejt. Ne nuk do ta pranojmë këtë. Kjo nuk na përfaqëson. Jo kjo dhunë, jo kjo egërsi. Ne do ta kthejmë qeverisjen kudo në qytetet e Izraelit, tha Benjamin Netanyahu. Në qytetin Lod arabët akuzojnë zyrtarët e bashkisë se po mbështesin ekstremistët e armatosur hebrejt, të cilët ata thonë se provokuan situatën. Udhëheqës fetar, musliman, të krishterë, druz dhe hebrejn përpiqen të qetësojnë situatën përmes një video mesazhi ku thonë se dhuna nuk është feja ime.